Zoti Shala, një komenti juaj për këtë që tha Zoti Bogdani, pra nuk e di, ndani një mendim me Zoti Bogdani lidhur me analizën që ai bëri dhe qëndrimin që vlerësoi të zonjës Osmani, presidentes Osmani. Pra duhet, le të themi, duhet ishte marr pak më shumë kohë ndoshta, duhet kishte më shumë koordinim. Çështja tani me zonjën Osmani pa dy deklarime se përket çështës së Veriut, pa një deklarim me pati në fillim të asaj që mbështeti aksionin policor dhe vendimin e qeverisë së Republikës Kosovës për të asistuar me policë këta kryetarë të në kuvendet të tyre komunale, ndërsa pas disa ore pati një reagim të kundërt të reagimit të parë, pra me qenë se pati kontakte të drejtë për drejta edhe me ambasadorin Hovenier i cili sipas gjitha gjasave ka përquar mesazhin e keq të Departamentit Amerikan të Shtetit që veprimet e njashme në këtë fazë ku tani me procesin normalizimit të marrëdhënies në mes Kosovës dhe Serbisë ka hyrë në fazën finale të asaj që garantojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian dhe çfarëdo incidenti dhe veprimi një anshëm do të ketë pasoja në arenën ndërkombëtare dhe ku si rezultati këtij takimi, këtij komunikimi të drejtpërdrejtë që pati mes ambasadorit amerikan dhe presidentit Osmani, ajo doli me një deklaratë më ndryshe nga deklarimi i parë, ku në mbrëmje pasë me reagimin shumë të ashpër për herë të parë pra nga sekretari amerikan i shtetit, pra një reagim i cili duhet të përkthyer në vazë në asaj që qeveria Kosovës duhet të ketë vëmendje të plotë, mos bën ndonjë veprim të njëanshëm, sepse problemi më i madh është çka do të ndodhë në rast se kryetorët do shkojnë në veri dhe punojësit e komunave, bashkive nuk do të marrin pjesë, do ta përkujtojnë. Pra do kemi një objekt boshatisur me një kryetar që nuk mund të kryej funksionet e tjera. Pra ky është problemi me të cilën ka frikë bashkia ndërkombëtare që ne po vendosëm represion dhunën në atë pjesë dhe kjo represion do të detyrojë që komuniteti serb atë të vetë organizohet në prapë në strukturat paralele. Po zoti Shalo, dëgjoj. Në fakt ajo që tha zoti ndjesën e presa, ajo që tha zoti Bogdani është shumë e saktë sepse ju e ndini, ju dini shumë mirë dhe ndiqni dhe ju realitetin në Beograd. Zoti Bogdani ndodhet për një tjetër arsye dhe po i sheh në vetë parë protestat. Pra, duke pasur probleme të brendshme, Vučić, kjo gjë duket, kjo që ndodhi në veri duket sikur jep frymarrje Vučić. Zoti Shala? Çështja domon ça i përket pikrisht është interesante do duhet ngritur një pyetje hipotetike çka do të ndodhë në rast se pikrisht ky plan operativ i policisë së Kosovës në mbështetjen e vendimit politik i kanë ndihmuar mbietesën e Vučićit në Beograd. Kjo duhet të shihet dhe duhet të analizohet më tutje sepse pikrisht në fazën asaj që tani patëm në ditën e premte një meeting të organizuar nga vetë Vučići për të mbietuar rënjes së tij nga perandoria e krijuar që nga 2011 e tutje, kjo fakt i ka ndihmuar që pikrisht intervenimi i policisë së Kosovës për të parasitur një situatë kaotike, një situatë të tëra, de facto për reflekton asaj që Beogradi ka kriju këtë narracion që qeveria Kosovës është duke tentuar të shpërngul me dhunë qytetarët serb nga ajo pjesë dhe pikrisht kjo aksion në ditën ku është bërë mitingu, Vučići do të përdor në drejtim të manipulimit të medjave serbe, sepse më asnjë media nuk ka të drejtë dhe nuk guxon të raportojë për protestën e opozitës, por do të raportojë për çështjet kaotike që ndodhin në veri.